Fjallov. Papi kove una synë një loj. Ja, ja, spokoj, pafshia, dhe lakuma. A, lakum jam vet. Lakum jam vet, pa tham. A, pavola, edhe, jesh me dhe mëtra kreminisit, hi-ha. Ja, ja, Gjeko, kom një hëbë zgjeljet. Se, ka bë plet skandole. Sandole? Doj boba me sandole? Skandole! Po, t'ni, sandole! Qysh me rëndorë si ki kreminis i shqipnis? Se del me bermude, sandole, me si kravota me sëmtona? Se s'vëtti... Ko është Haldia? Haldia? O, boba Haldi me vete e kolë pa parë që s'po deri. O, është to ka dollë Gjeko! Gjeko? Po, vëlla i shiro, Gjeko me 10 euro për vishë 100 lekë. Një? Ko është Rabia? O, jo, gurabia, po lakuma këm bo! Se më rëna po t'vollim kështu? O, Nale! Kalle, se u gjellë kreminisa, anë mërë jasha! Jasha, që! O, që, nëllë, s'ka konë kam shërdhën. Roba, Gjeko, ham dhja ku jënë. O, jenë dojnë me qilitot dhere. Qysh mërë, pas e kam po që së të nditën i kanë qitën në reklamën në televizor që Gjeku call live me gazetatore, me analista, a? U këtë në shpea? A jë, së di. Oh, ma zis ka këm vesh asin a bo goti. Oh. Erdhën, pas veshëm. Pra, sot nga ora 20:30 mund të ndiqni emisionin Shteti në Mirazh. Emision ky në patronatin e autorës Elizabeth Taylor Dervishalli, ku i ftuar do të jetë kandidati për kryeministër shkëlqësia e tij Gjevat Demollari, Gjek Sedra o Dojodoj, përballë analistëve të pakët apolitik. Se kom dit mu argjinda m'kaldzoj. Hajde, nalj, nalj, me njerë me shku mu po gati. Po gati, jo me nonat, jasë m'shea. O, m'shele! Jo bre, derën me m'shel, gojen m'shele. Qysh mareska, o, ma so shkund si knos, hej, balu shkunde. Edhe qysh bre s'kaldzën që ki intervist live? Po, është pe pas me nona? O, bre... A me bobën ke këgon të thëllë, a? Bab, ua dërgu valistën e pyjtjeve që kanë me t'i bo analistat. O, bob, kur mi gazetorë së në goti jëmë? Sa të zbërën që t'u nalë, shko veshu me njëherë? Boba me fëjnë e sen që më visi. U me atër me në gazetorë? Ja, krejt populli e shesot kryeministrin e ardhshëm të Kosovës para analistave. Në intervist live, a i pa pregaditën total. Oj, mamë, që të sobre, mos ki dertë, se krejnë të pytit ja u këmë dërgu analistave, kjo veç ka me folë. O, nuk e kom për me folë, Joan, se kjo kur të folë ti trullove dhe avokata, ti komplekson krejtë. Ma, i pa pregaditën mëre, para me ndoja nuk e ka i denë që a ka me vesh, ej. Një bre, mamin, që ka ka me vesh. Oj, mamë, është të shku në panel me analista, nuk është të shku në sfilat mode. A, la hile. Jo, lo, që ka jeme prej krejt kandidatve për kryeministër
buri jem ka mu dok me ma stili. A more vesh, edhe adim pse, se nuk e ka tulli fargruje. Që shfargruje e ka? Ojo, a mi mes në shëtë guqat Armonin? Armonin vesh, e në kratanat se ki, që do me mplosu sot. Mam, që të sobre, që të sobre, që të sobre, mam. Ta bini ajran, pini ajran. Shes. Që unë ta bini? A erdhë në? A papa që atje të salum të? A i që, po hien e kishë kështë spantanske, kishë spedi që jënë ata aty. E letë në shujnë që shbesh me në kështë në shpe, arista kratske atin zi ata që i vinë harmonikës. Qashtu, mam, qëtësou, ka dale, qëtësou. Mam, qështu qështë po bënd të i vjenderit e dëmtimi i sistemit imunitar, që mas nej, vjen deri te dëmtimi e çrregullimi i tretjes së ushqimit. Pastaj vjen me tendosit muskujve që më pas probleme me tension të muskujve. E krejt ato ndikojnë në humbjen e memorjes afatshkurtë. Mandja po nalësh lloçka ame se kputcën ngojtash ti. Laka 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 ball. Mam, kam të kallzu vetë edhe diçka. Andi ball mamës ma tarashkata, more vesh. Çfarë kjo? Ju nuk të mbashdhënë, mbashdhënë. Ojës. Ola gjithë e Jennifer Lopez, bre! Po, ja, kështë në avishemi në shtëpe, se jemi kështë të ku janë mëre gazetator, që. Ka jemi isë kështë që e bëgërëshu e drenë u shëplagosu. Po, i robi, po, a kanë thënë që këtë se gjiki ka u lajtë, ku janë mëre? Kush ke mëre të dira? Ta mëre ke anën e dola mi ljubë gazetor për këta e shinkon e gjatë të nga bërë. E qka po kesh? Qka ka me kesh turpulesh? E gjatë jenë në bërë të pishat e poshë bobën, e kesh bo urinën, e kesh kru në bërë atë, Rabi my love. Rabi my love, apë dhe nga mirë? Shikus min brëma. Sot tëftuar kemi analistët e vetëm apolitik, pasi që shumica për tyre kanë aderu në parti politike. Pra, në panel kemi analistët, ekspertët e të gjitha qështjive të ndjeshme dhe sensitive komtare, zonjushën Drita Dragidela. Min brëma. Brëma, falimderit për ftesën. Jost, kemi ftu. Ti pagu është për këtë punë, zonjë mshatri. Edhe analistin e qështjeve shëndetsore, zotri profesor doktor Selajdin Selajdinaj. Me qenë se iftuari përsonte ende nuk ka ardhur, edhe pse ka konfirmuar ardhjen, por... Qka o bo mëre me gjekum, se mëre o vënu në intervjist? Se vënu, ja, hajt, se këta e ka njëse misionin më harët. Ja, vëlla, se gjekum nuk vënu e të kur, ajo është i saksi i sahoti sërkisëf. Njime, qëke që ka së vëllu sahotin? Që që ka ditë sa sahoti? Qëmëshe, se cili njëre e kokuhën e vete, edhe këta kanë shkua të e ka njëse misionin më harët, tani ja u vënu. Shuni, pre, shuni, shuni. Që ku je? Ka dali më në qapën bërtet? Manali, thaja të posh lafimën. Kërë, Bobi? Gjek, se mërë i e vënu? O, mamë, të rifësa mërë ka hëtë. Qysh mërë e vënu është në intervjisti me sa par mena të delë me vënis? Se të spomnika në studio. Ajde, Pra, erdhe dhe mësafiri ju niftuar për sonte. Mirë se erdhe i nderuari Gjevat Demollari. A.K.A. Gjek Setra Adaj Adaj. Shef i shefave, të shefet, të kshilit edhe të kryesis të partijës tem personale PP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 P. Jemi sigur të përfiturë, edhe dhe të këtë kush, dhe këmë fitu, dhe këmë fitu. Unë jemi sigur të dhe krejt deputetat
që janë pjesë e listës partisë tem, jemi të sigurt për fitur. Po, deshe të thua është diqka, profesor? Jo, vetë se, kur pishof ka të sigurt politikant, neve popullit për në arritët aqë ma shumë pa sigurie. Jënë mirë që i përmene punën e sigurimeve, do të bëj sigurimin, edhe jetësër, edhe shtetës, shtetë shnetësër, dhe me thonë edhe për shnetë, se qërë njerit në këtë jetë i vindë vësë me pas shnetën. 3-4 milion, edhe 4-4 milion se të lejkim për njeve, qërë bëhet, edhe, më fani vishë pak Allah, fani. Habe, rabi. Po edhe pre poshtë lafemën. Kuku. Marketing, këthejemi pas pak. Se, ku për shkojnë? Ku shumërë të e thirë në emision, që shumërës ju vjenë mare njerëzve, në emision mi thirë në telefon. Po te e non, te e thirë pak pore. Qka je ka folë bre, ku e thira, unë e thira para emisionit. Jo në emision, unë jo me kulturume. Te di? Je, ej, Robi, te e thire, dhe nësë që e thire pak borës, se këto që të shkru në live, këto e më vëra, ej, Robi, 10 minuta ma vën, një vingë ty në fjallë. Shfar nomi, shfar naive. Shqere, bre, që shkëcen si zoram, për është që thot hala. Hajtone, bre, mam, po lej, hajt, mësë merë me vend tëmve. Dire, ki qika, me falim dire. Më se merë është në sanë seriosisht, mamë, se këshëre që shje bu. Se që shko këna bu, ne? Që të që shko bu? Bëllë mirësht, tonë këtë vetë që i koqin aftyrën okëll, asë një rrugë se ka, apu për mamë? Mirë, me pjojtë, gëme, anë i tonë këto vjetë i kopë, se so vjetë i pota, une? Mirë, bre, vjetë e vetë, a nuk i denë, që balinë me vetë, i denë e kjo se deka. Robi, a ta qësë një ajrën drenës për ta bishë? E që më s'ma qëtë një ajrën drenës, Allah, i lese me do është të qësë vetë, qëre një are. Që vështë qëre? Që? Qëra aty një intervjisë, që shmu ka petlova aty, unë, edhe kjo me një arë ligët. Shuni! Shpeshe një gjepo nërva se kujdestoria është atë. Qka po lidhje mëre që është kujdestoria? Bilendo që me ditë që kjo kujdestoria bëllë shumë e dënë bobe. Po po që ta dhe? Pas marketingu të këthujem në studio. Qysh në u këthujmë, në që të kemë, ka të zëjmë e televizorit, se këtë pëblës bërë me rrash, ka të që të kemë. Pa tjetër, indiruar zëtë kjo minister jashëm, fillimisht disa pytje nga jeta private, familja? Mirëm, mirëm, këtë rahatës në shvëllam që të paravo, ka shpje që ishë një një mirë. Jo, jo, me familja, po më ndonë si e ke statusin. Statusin? A, hej dhe, I am using WhatsApp. Jo, jo, e ka fjallin statusin familjar, me gjasë ju jeni të martuar, keni edhe fëmi. A, apo e kom 4 fëmi, si drita. Jenë nuk thash si ti, thash jenë kështë të shnësh. Kom 2 djemë edhe 2 qika, blika. E kom edhe mëtërn edhe një vlo, mëtra që 18 vjetë dëlojt me 3 mjekësi, që dhe të mësë mujtë me kryet, të silë ke ka shpia të bravot, që të skrisha me bërë. Unë pastaj futan një punë, sa mësë menajt badi hoqë të një punë modeste. Fani, a mund të më tregoni se qëfar është ajo punë modeste? Sa vëzë drejterisht atë në dagonë, sa mësë menajt. A vlavi, si e kryti mjekësinë, ajë dhe me thonë, udhëtoj në Gjermani edhe tash po nëna t'jeme një spital, të madhë, të njëftën. Sa mirë? Po, tash e ko kotën e gjasht, po në skele, në gjithë stiropërtin, se e ko edhe firmën e vetë atje, Izolbau GmbH. Nga forma shprejhjes shiet se familja për ju qenë ka një gjë e shtrajnët. Shtrajt, po mund them edhe ashtu së është shtrajt, se që përshem në rabin, përshem familjen kalot mjerën njofë që i doni. Pani, thmija, hargjojnë në lojnë shtrajt, ko gjatë shtrajt i këmë. Zotri Qek, nga kjo që po thoni, po leni të nënkuptohet se ju ja plotësoni nevojat familjës tuaj. A do thot kjo që me zgjedhjen tuaj kryeministër, ju do t'ja plotësoni nevojat
edhe popullit. Po, ne do t'ja plëcojmë nevojat popullit edhe tash, dhe në ta kalze një rast. Një herë notën në me rabin duke ndenjër atë tani romë për të flejt, dhe rabia pa një pa dy më trokitin e Gjek, zë në tha, o Gjek, o Gjek, e këm po tha një ondër, tha, kishe ma ke bli, tha një diamant zemër. Pak nuk, bërbyllis sa bohet, jim dollë për shpis dhe ja kom ble, ja kom paketu atë shika dhe që punë e kënë njona. E ja paketua, ja qëva atë shpia, o, që shëqetje me gëzim. Diamanta, sorry. Jo, jo, ja kom ble atë librin të koptuarit e ëndrave. Dushin. Mirë, zotri Gjek, ju jeni human. Ish? Po mendoj, ju zotri Gjek i ndimoni njerëzit në nevoj. O, po i ndimoj njerëzit në nevoj. Që për shemëll njëherë, që ka të rrasëm ka të dhe thash, një detë të jetë rrugës të, 2000 euro i pota në gjep, keq ato që i pota jallash në lypsit. Edhe a i fëni në ri, 12, që në trivin. Po jallash, o, me po që i shu gëzu. O, veç e ka shti jallti në gjep, rap, edhe tu keshkej. Ja një këto pyqe, shkojmë diçka dhe një pyqe ma konkrete e inderuar. A mu të tregoni qëfar keni bërë për arsimin? Ne për arsimin që më bërë për arsimin atë. Kom që për arsimin që të fëkshë? Për arsimin vetëlan asë, kom që fëllë për arsimin vetëlan. Haj farë qenë, haj farë pisi. Dë mërë mi ka morë në banë hëtë shtët gardit, hëllë ato para luftë atë. Halos mi ka këti, 50 mjero e kanë bërë. Je, heç pës baba me dhe. Je, le ta dikër të shaj pisja të se bashkë baba me dhe. Vesë atë së se kërë gëllë këmë jashtë. Zotri Gjek, zotri Gjek, me që jemi të pytjet serioze, ashtë e vërtet që jeni akuzuar disa herë për disa të ndirat të ndryshë? Kësh? Në? Jo, në që kërë që kërë lidhe këtë stare? Jemi ma këtë njërë së fëllin. Këtë demokraci, jemi shtetë demokratik. Njës le të fëllin, ata i kanë fjallë. Unë i kam lekun, më jam nërë gëjëna. Po shko me marketing? Po po kry. O ti, o vukët blak. Që po të vëllë dështë i pytja të për arsima, për qarsima, be. Luja të ti bëgë sa ta o i kryt. Ma i muni i flisht. Pis i flisht, kërë vetëm edhe kërëm karo sa punin bërë. Ta shkip gëta, e ka që onë di pytja të ti bëdallë, bre. Qeni herë. Gjek, mu qysh mi ka qua në dy pytjet me pike me presje ti thash. Ti pëllësh, ti këtë bëna kreminisër ku me të bërë redaktusi. Që njerë, ta që kjo gani i thejshë ati, Gjek, këtë bësh kreminisër, a më bën ati që ku kësë drejtar. Që ku me të bërë drejtar? Që ku me të bërë drejtar? Edhe ti, heqë mësë më ngërëdhaftë të. Edhe ti që më thejshë, ku a më bën zanës minister punë dhe tarsimit, që ku me të bërë? Vesh bën e pytje palidhje. Ja të shkip gën, ja të shkip. Shomore, që s'po i unë në emision. Kryt komentatë ty, kryt komentatë ty, pashu. Bravo. Shka, bravo. Jo, kjo kone mirë, pa qëta dëtë. A po, më falë, zemre eme, shumë mirë po do kësh, më falë po, a ty, kuku. O kuku, a edhin që të shtinë ma qinë su gjukit edhe të bluj, maj? Qysh më respiu vjen ma rani kë kuku qërë? Qysh rënë, si nëzonë si klasës dytë, ma respiu vjen. Në pagu juve, a ju bukuroshat të ma provoku burin, të ma trulof të me pytje. A dini qka, si dilni jashtë, si dilni jashtë, me boks të hekrit në kryko mjë rakshtë, tang, tang, e në shtak filani. Jo që shtash më repotik. Zonja Rabjet, ljudem, po na nga bërëm disa pytje të për të thjeshta? Na nuk e pytëm për bruto produktin vendor në ekonomi, sa ma thjesht të mundu? Dhe ki kujdes tjena herë se po vresh në televizion që jetë u shashtris ma stina. Mës ma ngut zburin, qka Gjek, Lep? Se pasha familjen, që bëjnë që se pytje pa lirje, ajte se unë ti moj ti u që fanë, dang. Për 10 sekonda fillojmë. Kani, ka doa, jo s'po i pa dalë dhe jasht ju pres juve dërati, ma ka doa le ka. Dhe gjia gati? 5, 4, 3, 2. Pra, u këthujem në studio, panelist, si ju duk diskutimi me Kryeministrin e Arshëm të Kosovës? Nga gjithë kandidatët, kjo është maj mirë, shumë pasë. Të panimin dhere drejtëri atë shumit që këmë kësë. Sinceriteti, elokuenca, retorika,
këto janë tri faktorë që e dallojnë nga kundër kandidatit. Qyqy! Për të mire ka zotri kryeministër. Po, a? Të faleminderit, zëvendës ministër arsimit arshëm. Pra, kështu erdhëm deri tek fundi. Pas pak mund të ndiqni prononcimet e qytetarëve për kandidatin potencial për kryeministrin e Kosovës. Përshëndetje, çka mendoni kush do të fitojë zgjedhjet? Valla jam të e prit një viz, mja ki janë piktuit se s'ko sen. Gjeki, gjeki, djetë, bobo është taj. Gjek, bobo kuj minister o doj. Pë. Qështë ka bobo për porët, ha? I ka bo se bobo e mështi meqëm, qështë i ka bo porët. Që vish një ratë që e kunit e shpia, vjam kalëzaj. Sa kon bobi za vendës minister, bike investitur 5 jashtë në Kosovë me investu. Kur vishin ata, i dhe kena i zyrtarit qëtetit, mja nolë porët. Kurse ja që t'ke porët, investitur e që t'ke shtetin në gjëgjë. Të edhe tani ku i merë ke miliona për shtetit, i dojshin 50-50 me bobin. Krejt kushtet na i plëtson, babi. Bile krejtve na i ka bu ka tri pasaporta, njatë Kosovës, njatë Shqipnisë edhe njatë Sërbisë. Kuku, më zga bo me që qëto që e thash. Hajde edhe njerë prej filit. Po, shto më të qëtë ne. Hajde edhe... Falë që ka të dush. Si ishte Gjeku, kandidati për kryeministër si fëmi, kushtet si kështë, adin kështu të regona pak masi edhe ozgja i ti, lafdoje, pak realitet, ha? Shkuaj, hajda. Falj. He, interesant do, Gjevoti nuk ka fol te i kër i ka mush 5 vjetë. Vëlloj s'ke milion, kun pa i shkru, e pa i frynë, po Badihova. E kena qua te faltuaret, bëse e kena shkri plumë, po ja. Oh, këtë pasunin kem të e shkrinë, veç për me shnu është po... Po thëmë të në shku në porët këtë të qita falture të... Dhe e so kur folin i dhe Gjevoti? A i në më e tha normal ju, a peshini që këtë porët ju shku në të këta e këta të ju rrejnë. U stepëm këtë kabilja, po këtë po folka, po di ka me folë. Kërë në këthy Gjevoti tha, po, thunë e këmë ditë me fëllë qysh kërë këmë posë tre mujë. Po, odoj, thunë, s'kisha me këtë me fëllë se ju këtë pashkurë. Që tu na e kuptumë që kështë të legjend e jurtë. Edhe që ko shkolla qysh në femerin e heshme, do të thëtë me përmledh në foshnjeri, ky ishte i shkolluar. Komiri të qëdërshme, pas ka pasë zëtri Gjevoti. Po, nëndi këtu, u valoj kesh ka ju thash ju rajta. Sërë shku dhe kë, po mi ka thonë, janë një mjerë të buta, e në ka thonë, raj fëll mirë diska, se ma e kapsi mundial, e ma hajsoz moshkot, kypen ka posë. Hajnë marakun, hajnë. Vidhke pullat, vidhke vue, a besenë që maj e plepit hypke, për me opi sërë vuet. Kësë jakon kërë, të më falë një, a? Zëtri Gjevoti, u konë që shto, a? O, ma pisë moshkët, e ma hajlazë, tybën ka posë. Luajmë këne përkatun me dy uqë. Hajtë me konë qenë, thët njëri, po uqë. Kush në katun tunë, nuk ka mujtë me bobil me të pitina. A ti shka bojke? Shkoj këtë që raske balicë o për fundë, si kur kishki. E ti thithë ke piku, pike, o pike të omblit. Kësë jakon kërë? I pasa kënëshëm, e kushtet e jetës si ka posë, zotri Gjeku? Zibidi, kushtet zibidi. Pas një sëbë e kanë posë në gjithë me ohër edhe kupatilën nga qenifit. A beso që kur u lojshin ka herë ati, ma shumë mërshin irë se që e heshin zdrollit. Falë në dhe na i sen mirë për Gjekun, se vish ato që i fkull mirë na i qesë. E po, të më falëni. Po, Gjevat dhe më lori. Kërë shkolla të lorta me sukseset të lorta. Allah, i të hejma se në Kosovës e po kishët. A në shkolla të nërta që pos të fillore tri herë ka një. E, a më falë, a bun edhe i herë. Këthen edhe i herë. A, flasit është? Po, po. E, Gjevat dhe më lori. Kërë shkolla të lorta me sukseset të lorta dhe shëmbullur. Dhe ishte i vetëmi në kabilën tonë. Po gjëka e njive. Rau,
Qa pas ka në full mëre kështë, o kuku. O kuku. Oj non hëpëm. O kuku për një vëgjek. O kam dhem. Si ka djesë ka o kam dhem. Oj non qa për ta bëjka, jo ti kërës për ta bëjka. Se gjek qa të bona mëre one? Oj jo bre ti për. Haj nive qka fëllën robë hëpëm, oj robë në amur pusi. Hajde! Zemrë, për më vjen marë! Hajde, bre, zemrë, hajde se kanë mu të ranu ma sti! Zemrë, për më vjen marë! Po pëse me të ardë marë? Hajde, zemrë! Se të më të vjen marë, ku të më toaleti, se vëdo me shku në toalet? Që aty është toaleti? Po pëse me të ardë marë, me taku zemrë e me maj mamë, maj babë? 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 Baba i mirë! S'po li vizë babi! Uj, zame, pëse s'm'ke tragu që gjeni razdekje? Babë! Ku jo në tjetë, more, ej! Ku jeni? Babë! A di qka? Po shkoj i pëthras ndime në shpejti, rik tu me ta dhe mundohu me këthjilë, shpirti, jam hajt lutma! E banjo? E ku e kanë këta tujve? Qërë më në kanë e paska babë kjo? Qek sejtë. Hej! Hej! Qumore! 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 Hej! Kush jemër i ti? Unë jam Gjeneta. Qysh? Gjeneta? A pas na deka? A pas na shkun Gjeneta? Po di që jem njeri mire. Si kalëzëm, veç kalëzëm, akum hup, akum fitu, bre. Po si dion, ti shfa luje i ke lujt? Jo, jo, e këm lujt atë lujen me pëpëll. Shkoj për lëshke. Ku e kanë qatë banjë, bre? Skandal, gaf, lapsus. Kështu me nduan të gjithë kundër kandidatet e Gjek Sedrës, se me prononcimin e familjarëve të ti do të humbë në vota. Por nga sondazhet e vëra del se për shkakës që për herë të parë dele vërteta një kandidati për kryeministër në pa, kjo i pëlqeu popullit dhe Gjeku ka arritur përkraje edhe më të madhe duke dyfishuar numrin e përkrasve. Sondazhin do t'a publikojmë për pak. Ku diafu më rana njuhen? Nuk ma njohi me qëtë moskë, unë aty se më gëtë një me menzikë, kush jemë në ty? Ta në nga momi me babin që kena full cash për babin televizor. Qëraj? Oj, plik, mos ta njimbre, e kom thi ndimin e shpesht tash vjene me. Qëre babin, shere na i poa, kom e na myt. Oj, plik, me qëtë moskë, asë nuk na njohin, asë nuk na shuhin, apo kuptojnë? Gjek! Gjek, zamra jeme! E tira ndimin e shpejt! Hajde, zot! Gjak, po që ta shvinë se ju kishë përthy guma, e deri sa ta ndrojmë, edhe vinë. Mërte? Nuk në vrejti! A dhe shkojnë arrija këte me një qësh, dhe që më s'fallë, si me full, në shuhin a nina, pëtën? Gjeki, gjeki, që gjëmra jamë? E qëru që jam, që gjeki? A, kuku, O pas nga dika, po pëse bre herë po më qeni në gjenet e thashun pas kim pru në gjenet. Jo, bre zamre, ame se s'ki dik, qëfar dik ne, jo, jo, gjo. Bab! Mam, e thirë ndime në shpejt. Pëse mëre e thirë ndime në shpejt, edhe one e këm thirë ndime në shpejt, anë. O, gjek! Jo, mëre, babi kryetar, nuk ka kandidu babi për kryetar, a i tjetëri, babi për kryeministër. Kryetar i partijës, po thëmë. Gjek, zgjohu e kam thirë ndimën e parë, po vije, zgjohu. Mërani, po vije, thuti ku shë di qa ka bo, krejt e kemi thirë, une e kom thirë, kjo e ka thirë dhe ti e paske thirë, bravo, bre. Këtë i sot një polic ku e kjo uniforme? Jezë një robë kam jep dërheqin nga policia, se i mbu nën kryetar, i kryetarit, i partijës të kryetarit, po. Po më bënd që avend së ministrë. Shqeti!
Qysh mora dhe ajt gjyqtari dhe ajt prokurori kishin dhe ndërheqi për me hin partit babi. Qka u mërë kjo pun kështu? Qka u mërë kjo pun kështu? Po zita, po tish ku nges jalicat. Erdhëm. Shqy, ha. Ha. Ej. Ha. Qysh, së ndimat shpejta i kini thiro, vlo. Pes fogën para shpis. Njera une, pes ndimat shpejta tash ato shtyën me zveti kush me marë kryeministrin arqëm të Kosovës edhe janë dojnë trupin në pes pjesë. Shkabre! U që vëllu goti? Këtë dhe do, bre! Shkab ande, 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 shkab të përët, bre, arriva, dejta dera, pshelja mësile me himrana, këtë! Pra ky është edhe sondazhi që e paralajmëruan prin partia PPPP dhe kandidati për kryeministër Gjergj Sheta. Kam. Ku është ke taj bishë të gjujti, bre? Ku shë kem? Ku shë më rekje? Jack? Ku shë është? Jack! Qka? Rabi? Qka? Kush? O njerëz, më falni. Pa bre? Më falni se kom haru me ju të regu që kjo është e fejumja jem Gjeneta. O, bre! Je fit për hajrë, më rëzë. Për hajrë, o njerëm! O, to njerëm! Kur që s'pam të hangë të pisi! Më njerë me shku pështë në padrë me morë gullinjovin! Ua, fjokë, havonë, vëndëndëndëndëndë! Leti e t'jo li këjtë kë kafe ju! Cila handi, ha? A, puna shenja? Ha? U shma shpejt, gëtë! Ti tof, se të ishe që nuk nga shohen? Gjek, mërë që reqfar nuse! O, zotë, se e mirë shpirt, janë shpushje që këka e qirume. E qirume, këka double penjera. Ma më fëm një që shumë kom një tjerë. Gjeneta, apo? Që shvarem. Egzaf, që shvarem, ne, Gjeneti, jo, njës. Në më shë herë një, e kujt e të kot. Nuse, hajtë është zamra jam e lirisht një usin shpiton dhe përna ka një kafe e ta festojnë për jesën. Kush me qitë kafe? Ona? Hëtë me mëtë. Andi? Hajë njëve që më tha? Ljop! Mu! Qka bre? Që ti më më stëm? Ehe! Ki kujdet që është po fletë dhe më me dhe pëse pasha familit troki box të pasirotit, dëk të pasirotit, o më... Një pja që në zonin tim? Jo më ka shkajt e dhuma jote, ma marra një kafe dhe ma bjerë. Kuj ki dhuman? Nalt! Qek... E hongram. Ku, rob? A kem kërësime, o i rovë. Shka s'pëpaj ka njerën ditë sotit. Kretor, hej, kretor, o kretor. Kretor, shqyqyr që u shnuësht e tash, apo vje me mu se ta kom ledh një gumil me njerëz në teme i kum shtit të tonë. Edhe për shvëtësojnë për i morëm që të ambullon të apëshkojmë papore atje, po kënoqëm, kësmet për të bojmë kreministër, jebe, qu! A je mërë ti normal? Qysh mërë fejoshe nuk kalëzën qysh? O, mos bërtit, se po ma qënë loqëkën temë Gjenetën prej gjumit. Loqëkën tonda, loqëkën që ma kishe. Mërë nuk pëtë vjenë, ku e gjeta atë qik? Ku e gjeta atë qik pa fije edukate? Pa fije edukate? Oh. Mërë nda që me ditë ma pinjollë se ti është. Ma pinjollë se onë, a po që pinjollë, që si... Qaj fshkatarë. Ku jeni, rëpt, erës i tjesës të mëllari, bre! Që në pëshon mërë ti me rëpë, o kolobus! Kush me pëshon? Kën? Hej, mlidhën e mërë vetën, mlidhën e vetën, se ta shqikë po botë kriministër? Që ja u kumë prejni, kënës ja u kumë prue, pej shpije. Kënëjke, rame shpirti pos, kënëjke,
Gjda sa baj ka po zonën e gotë, si kur një farë kënga tori që kënoj katë kongën, kënoj në bili bili. Mirë dhe fshatari në zi. Mala ty mos me dra njerim tije. Kënej, fshatari këtia, kënej pinjollës tem, po i thuje pa duko. Pinjollëja jo të që si që kë, edhe ma zi kë intelektual, bile. Pa, pa, këni dajnë sën, vesh për i mua. Bravo. Iha! Po që shkini bre? Shumë ka keqë. Gjaber, te për keq, shumë keqet, kitë trupi o kam dridhët, nusja është të makë thy fjallën. Ej, te, po pëse s'per re? Qu? Una me re. Jo, me qëfar të remi, unë jëmë zoj, nuk ime një thes me to, me atë matë fshatare. Vala bre, zojaro, s'kish posë bur as pësë. Vala, bëllë mire, ki Gjaber, shumë mire the, a te, që e këqyre që shpërhapën fjallë tash, që të fjallë kimi një për vetën. Ku je ka shkon? Tenusja! Tenusja, qofën e thef shmëre pis! Nuset e sotit, me të kres për të qisi. O, i ka gonë nëmez vetë, gasht mu hëzubit mu! Nusja, katunare, a? E tisha, bre? E tisha Gjaber se e pa mundur mu kon pinjolle e pa edukume! Tisha që ti ka, i ka dalë aty purini i katunit! Oj, zero, hajtë se në rishë ju në kitë punë ty mështë hanë pola. Gjiku, kriministri s'ko ka këtu, a? Jo, pëse qka po duhet, Gjaber? O, dhe është ta brenë, në është ta ma kry një punë. Punë? Qfarë punë, e? Zero. Re, më s'nuj. Jo, po, veç kështu thashë. Ani, ani. Që kështu ka lëzu, zero? Kesh aty të në ruda, por rete shpia merë zitë shumë mëzë vetë kesh. Erdë Gjaferi, unë po, tha, që u breballë, që u thash kë, thash, dirë gjë derin shiher, edhe folë, zatetu me atë pisin gjekun, falë me to. Qa, me folë? Zerob, një shkullë bëte na ikonja 15 në zonësa që të në katë në tunin. 15 në zonësa, një mirë pasë. Po, e ko emnin, shkolle e ko emnin në Serafuna. Ushtë heroj luftës dytë bëtë nëre. E thash bret vitë foli me Gjikun, me kriministrin. Nashta, letë më ba drejtë arqet. Ne, vëllë mirë, drejtë arqet. Gëmë, që më banë, edhe ndekësha ty ben nuk kom jetë më zhek. Që kom e tjetë zhek se ambicia vetë me ju është drejtor, mundësisht naj kryetor, kryeministër, sa më naj? Ani zero, përmë të ma? Po, që shjo që e pile që tash për shri për foli. E për e re mu së thanë pola se ty ben ka gudzua ja mu asë me të ngutë asë kur gjom. Jo, jo, hajti zera ata jo në. No, që për një ndëshur manë së pëtë ndushit e? Haj, pjesë me di që ka bova, hitrano, është pa shazu, para me në tashone, që shë jam trano, shpirt jam, ajden që dushëm, dje. A të të marri djallin aja, aja zotin arru i qëforesh. A, e niva erën e knusit freme dita që ke orë. A, mujtë e mitë? Hiqë ma ke dur, hiqë ma ke dur, shkik bre. Që me të që pati nuk ka të flëk, si lë penrat e që ti kënu, si ti ben të akum lëni. Mija ke shkel që krymë qenit, a? Mishja këtë në fjollën vihërës bret pëlloqin, syt pëlloqin. Cëllës vihërej? Rabije hanë në mënit. Mështi që arën zëti syt, mo. Unë gje kryt, loj, pshi, ban një buk. Dejtë ma kryn që atë punë. Se e kam një interes pejtë të nevë. Eve që ka lojën e në këtë shpi miqë, so fshije, so bukë një abëj, pas dhe mjau kre flekët e mjau ujtë mërra të më kam e. Logjik i mërra. Shui mi se pët një naj kështë, shë mërra thejka, hajtë i bëne kërko morë këtë mërë zhugi këm gjithë. A leo miqë kruën trupit, cëpjë bjetë u kruën. Kaj kukunon,
Këshëre mërë kush ka më na u heqë njëve, këshëre. Je vla mis, boba është maj mirë prej të ne. Ti be mës me konë boba, këta këshin hongër pës pite me kakërjeta të qeve. U e letë ma krytë gjatë punaj, e per mu qofe ne krytë e thërë. Shumë mish mës nem, jo vën tjetër një zxedhe të pe gjonlaj sen. Që pëdolla, mës nem, se mës ja patologjini në natina? Shri, për mës ja pa që dhonë ti bëllicat e tua ja ka ndonë. Gjek Setra, gjatë një takimi me fshatarë në fshatin Salavaj me gjasë pas premtimeve të bëra, fshatarët e entuziasmuar kanë filluar të gjuajnë me revolje dhe si që kemi kuptuar, tavani i Odës ka rënë dhe i ka zënë të gjithë që ishin brënda përfshi edhe kandidatin për kryeministër Gjek Setra. Oh, ue, me të po u bu redaktur. Ska këm veshas. Ha? Oh, Ardhën! Oh. Fali, të këshyra këm e. Fali, dhe. Se ka vesh, e? Ka vesh. Ka ndi, mëre? Qysh mëre s'ki kalzu që e feju? Mos bërtit se po ma... Ah, më fali edhe njerë. Tja pa që dhonë të bëllicat e tua për. Ta zem, no, ne... Na. Hajde, pun. Që pëdolla, mës nem? Pse mës ja patologjini në natina, a? Shepa, mës ja pa që dhonë të bëllicat e tua ja kanë dhonë. Ta në zemë, na. O, zotë, kuku. Na. Që pëdolla? A mujna pime?